Grupi ikonik muzikor Trek, si vjet mbush 50 vite të themelimit. Në këtë jubilej do të organizohet një gala mbrëmje më 25 maj në palestrën e sporteve Bill Clinton. Këngëtari Veli Sahiti ka treguar se ky koncert do t'jeti veçant për ka përmbajtja. Është koncerti i tretë në vazhdimësi nga drejtori i këtyne gala koncerteve që organizon pikrisht në qytetin tonë, pra dhe ka marrë një ehon që dhe vazhdimësia e kësaj pune të shkon edhe viteve të tjera. Koncerti i parë i gala koncertit ishte me 2021, sa më kujtohet, dhe është nga Qazim Dushku, një artist shumë i mrekullueshëm, një artist i skenës, një artist i cili ka dhënë shumë për Ferizaj, sa i përket artit dhe kulturës. Po do të thonë, profesori indier ka pas edhe këngë të incizuara pra në gjatë viteve 60-ta dhe sinkronizohet si një ndër këngëtarët apo shansonjerët e parë të qytetit tonë dhe ndoshta mund të them edhe atë zgaboj kur ta përmendi emrin Qazim Dushku, është me të vërtetë një laurat i cili lirisht mund të thojmë edhe në soazat shqiptare, kështu në përgjithësi mbetet si shansonjeri i parë. Pastaj, fill pas kësaj plejade, këti koncerti, mbetet koncerti vitit kalum nga kompozitori yn, i qmuar, Ramadan Ramadani, i cili performuan dhe përfunduan disa këngë të cilat, pra, së mujtë të thamë në plurin a resës, por ato këngë ka motision kënduar në skenën muzikore. Prandaj, ishte viti kalum dhe koncerti si vjeshëm organizohet në themelimin e qytetit tonë, pra 150 vjetorin, që pak zonë qyteti ynë, dhe në vigjirin e kësaj gjithë, pra edhe grupi Trix, mbetet si një ndër grupet e para të rock'n'roll dhe shqiptar, dhe bashkëvendasit tonë e kanë mundësin që të vinë dhe të shqeqojnë me dhe vërtet këngët të cilat kanë qenë në viteve 70-ta, atë revolucionin të cilin e bonom ne Trixat. Hyrja në këtë koncert do t'jetë pa pagesë, teksa më të veçantë këtë koncert do t'a bëj paraqitja edhe solistëve të rinj. Po interesimi është me padyshim, ajo, sepse koncerti nuk është komercial, pra dhe me thonë, është me onën e ftesave, dhe dhe me thonë nuk e kemi me para me lekë që të hynin të shqiqojnë koncertin. Prandaj, këtu marrin pjesë solist të ndryshëm të cilët pra nuk do t'i shfletoj tani, vinë në koncert, do t'i shqicohen njën emrat e njuhur, të rock skenës shqiptare, jo vetëm Kosovë, por në gjitha viset e shqiptarisë. Prandaj, për herë të parë, këto këngë ipën me një orkestër gjysëm simfonikë, të maestros, dirigjimit të maestros Valton Beqiri, që li t'i falenderojmë shumë, si një ashtu e drejtorit Bardi Labazi, për kujdesin e këtyne të gjithave. Koncerti do t'nisë prej orës 19:00.